Gjykata penale ktheu në prokurorinë speciale dëshmitë për padinë ngritur ndaj 7 punonjësve në DSK, pasi një pjesë e dëshmive nuk kanë qenë të diskualifikuar dhe për këtë shërbimi gjyqësor nuk ka mundur të veprojë lidhur me dëshmitë. Dëshmitë kanë të bëjnë me dokumentacionin e djegur dhe shkatrimin e pajisjes së përgjimit. Në mesin e të akuzuarve është edhe ish drejtori i drejtorisë së 5 Goran Grujevski. Gjykatës ja Lidia Petrovska, e cila përmendet në bombat e opozitës dhe që u theq këtë lënd, ka kërkuar nga ekipi Janevës vërtetim se provat janë të diskualifikuara. Nga përmbajtja e evidentimit nuk tregohet se është dorëzuar akt për diskualifikim të provave për nevojat e procedurës gjyqësore, në bazë të cilit provat e kualifikuara mund të përdore në procedurë, të mund të vlerësohet baza e padis duke pasur parasysh se pa këtë akt të njëjtat nuk mund të përdore nga shërbimi gjyqësor, thonë nga gjykata themelore Shkupi 1. Prokuroria speciale tani për tani nuk ka qëndrim lidhur me vendimin e gjykatës penale. Ekipi i Katica Janevës javën e kaluar deri tek gjykata penale ngriti 2 padi. Para gjykatës duhet të paraqiten gjithsej 21 persona, në mesin e tyre edhe ish kryeministri Nikola Grujevski, i cili ngarkohet për nxitjen e dhunës gjatë organizimit të protestave para komunës Qendër. Në ndërkohë, Petar Anevski sot sërish është zgjedhur për kryetar të Këshillit të Prokurorëve Publik të Republikës së Maqedonisë. Anevski, i cili deri më tani ishte njeriu i pari i Këshillit, në votim të fshet në seancën e sotme ka marrë shumicë votash nga numri i përgjithshëm i anëtarve. Me propozim të Anevskit në seancën për zëvendës kryetar është zgjedhur Arbeni Saku, njoftoi Këshilli i Prokurorëve Publik të Republikës së Maqedonisë.